Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit në këtë të mërkurë të datës 2 nëntor 2022. Mirëmëngjes Bora. Mirëmëngjes Keli, mirëmëngjes të gjithëve, një ditë të mbarë. Mirëmëngjes Romina. Mirëmëngjes të gjithëve. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ja të gjithëve. Pse dukesh si i pafjetur? Jo. Diçka. Përkundrazi. Diçka më pak se zakonisht, por ndoshta e çik më i lodh, por jo, mirë. Mirë. Nuk duhet të ankohemi. Ju si keni qenë me ju? Mirë, si jeni ju? Me që keni fëmijë të vegjël, prandaj tash. Keni tjetër jo bëre çave, s'na marrim sysh. Ka filluar sezoni i batanies në Aha. Po çuditërisht Edhe po se ndezë, s'është se bënë indiferencë ka qenë kë. Këto janë hallë që i qaj me ty, Romina. Qeveria tha që këtë javë do marrim vendimin do të arrisim, apo nuk do të arrisim çmimin e energjisë. Gjatë kësaj jave, ne t'i përdorim dritat, apo mos t'i përdorim? Se... Fatura vjen më tjetër. Unë mendoj që t'i përdorim. T'i përdorim, po në qofë se këta vendosin të arrisin, Se këta arrisin në mes muaj. Po shikoj, mund të shpresojmë që të ketë në një kështu agjerim sistemi? Jo. Jo, të lutem, se më duket si agjente iraniane tani me këtë që sapo thënë. Të lutem. Kisha marrë një gjobë makine me qira fjala. Me qira fjala, po. Dhe shkoj ta paguaj dhe më thonë që nuk ka dalë në sistem, po ishte gjoba e dytë për të njëjtin vend parkimi Aha. që nuk kishte dalë në sistem. Po më thonë që ka dalë në sistem, duhet ta paguash me kamat. Jo, ajo tha që un tha, mirë, po e po shënojmë ne. Tha i thash, pse po e shënon, se ndoshta s'më shënohet kurrë. A, e kishe këtë dyshimin? Po, kisha këtë dyshimin, tha, po, si përfundim, si përfundohet? Do të shënohet më vonë, tha, do e paguash dy fish. A, dhe ma, kjo është një shteti mirë, shumë. Është shumë mirë sepse i mbledh gjërat, që ty të mos të bie bardhë, se varet se si i ke hallet e tua. I mbledh të gjitha, tashi për të kurrë nuk e të kurrë, po të jep mundësinë që ti paguash më vonë. Ama u shpresova, se njerëzit shpresojnë deri në momentin e fundit që gjoba mos të shtojë. Ke jashtëzonisht të drejtë, ke jashtëzonisht. Edhe ne tani me drita çu do bëjmë? Po, pra po. Dje për shembull kam parë. Ju e mbani mend përpara disa javësh i vet udhëheqësi tha që nuk do ketë më policë në rrugë. Po, pa. Në rrugën e kombit policët jo në xhep, po aty ku duhet është korsia e emergjencës, kishin vënë kambalecët dhe të mastin shpejtësinë dhe detyronin që në një rrugë që ti duhet të ecësh me fare shpejtësie të ndalonin. Pra ishin një burim Shumë i sjellshëm aksidenti, domethënë është një mrekulli kjo që ndodh me policinë që dua. Dhe më merr mendja se kur ka ndaluar makinën, në momentin që e kanë bërë policit makinën kështu, fiu, e i kur dhe ka parë. Kishin ndaluar, ja kishin dalë mban, të kishin të ndalin dy të ndalon. Po do të qenë me rekord Guinness, domethënë për film vizatimor, domethënë ishte një mrekulli domethënë. E po s'ka dalë ende data në fushi që këta sojnë në... A, nuk ka dalë, është çështje e datës. Kur dalin këto shihin në fushi? Nuk e di, por dje lexova një statistikë që vrasjet në Shqipëri ka rënë në mënyrë të frikshme. Dua të jetoj në Rilindja Land, sido që tjetë, sepse aty nuk ka vrasje, ka vetëm paqe, mirësi, dashuri, e më the, e të thash. Më së drejton nga Bruxelles, se Bruxelles është në paqe. Më fani, më fani. Kur ju bie sheqeri? Ku ti thonë? Ja tani me këtë. Sa po na ra sheqeri me këtë çete. Por jemi edhe herë, domethënë, janë gjatë, ne i themi tre sheqeri më gjatë se e dim që nuk na shohin, prandaj. Se po ta dini që na shihni, nuk i thonim. Po, po ti shumë fundi e fare, ban që ban. Pra, nëse. Por çfarë ndodh kur bie sheqeri në një situatë më paqësore, se sa kjo që përmend? Të pa. Skarda dhe? Jo, pse? Mra sheqeri. Ua? Ka. Të mesh për shtu. Që nga bje gjithve. Për zotë. Po, bra, po. Bje, të mërë, është rëndë, që është janë. Më bje në gjëre që ndodhë. Ju e vazhdoni... Qarë një sheqeri, nuk e kisha menduar më përpara. Ju e vazhdoni, jeni të martuar, apo jo? Shë që zotët, po. Janë ca enigma që njeriu pavarësisht ka përvoja që ka nga kultura, nga leximet, nga televizioni që shef e kështu me radhë, nuk e arrin të kthejë dot përgjigje. Për shembull, me që ti je grua në këtë rast, faleminderit që më drejtoni. Fal Zotit, ëh. Cilat janë pyetjet me spec që bën një grua? Burrit. Ku ishe? Jo, jo. Po kjo është telbësore. Ku ishe e solle kokën është komunikim. Po, po, jarë, po, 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 po. Pastaj edhe ato tjirat që kemi thënë të ashtu, janë pjesë e komunikimit dhe e librit. Tani që nuk u bashkua PD-ja,
Eugeni do jeti ndarë në dy pjesë, domethënë do shkoj. Eugeni tani nga një telefon ka bërë dy telefona kështu dhe shikon se si janë zhvillimet. E kuptova. Edhe un për çfarë ta pyes më përpara? Ti nuk di të bësh pyetje më spec. Jo, tani do më ndihmoni ju që un këtë ditë gjej pyetje më spec. Do bëj një tjetër pyetje, jo vetëm si nën, por edhe si shoqë e si njerëj. Pse pyetjet më spec këtu në këtë program i bën Romina që nuk është e martuar? Sepse ha shumë speca ditë. E kuptova, e kuptova. Dhe sepse ka pyetje të fundit po. Po, ajo pyetje e fundit, ajo është. Por është pa specë, ose mund të jetë specë kështu nga ata. Ginger dhe gingeri si pikant. Të karamelizuar. Jo, është pikant. E pra. Është pikant. Ginger, wasabi, që e për pikant. Wasabi. Ate, letë shojmë se çfarë do thotë bësh pyetje me specë. E grave, gjithë. Pa specë, po. Urdo! Kam disa ditë që po mendohem dhe dua të bëj një pyetje. Pa tjetër! Me vdekun, qa do kisha bërë? To bëstaf kula! A me vdek ti? As nuk e menoj idiotil! Ndoshta dhe mund t'luaj edhe mensh! Luaj mensh, komplet! Për me thonë s'far ta është ma hiq? Po të shi, në qohë se luaj mensh nuk di se qa bëj, nuk maj përgjësi për të gjojnë, a... Janë disa pyetje që nuk duhen bërë. Sa shpesh luani më. Nuk duhen bërë disa pyetje. Është një pyetje tjetër. Po ti isha krimb, do më doje në një jetë tjetër? Edhe kjo mund të jetë një pyetje. Një tjetër pyetje është. Është nga pyetjet e mësuar. Nëse doktori duke marr vulën e partisë, çfarë do të ndodhë? Po, janë pyetje që nuk bëhen, domethënë. Pesë më shëva të mëndesh, sa ndimë që më jepni që në mëgjesë 7-9 minutë. Dersa, kur e kam pyet grupin tjetër, që do merrni vulën e partisë, që do bëni, tha, do vullosim për të marrë viza. Do shesim viza. Qa thënë ata, ta thënë do ikim në Brazil. Po, po, në Brazil është mirë shumë. Po. Është jashtë zonë është mirë. Tani, logarit që, këto janë fantazia. Fantazi, urojmë që mos ndodhi askujt kjo gjë. Po e zëmë, në një moment caktuar, dikush bie në koma. Po, okay. Dhe në vend që të qohet nga koma mbas shumë vitesh, domthonë, dhe ku qohet, në çfarë ore? Atëherë kur ka vënë një jetë të tërë dhe pas aq vitesh koma. Normalisht një njërin që u çua dje në emisionin e Endri Gjafos, ra prap në koma. Me siguri do këtë qenë Eritana Libali, o doktorin. Jo, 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 jo. Por mund të ka dhe më fatkeq se kaj. Po që zgjohet në orën 7? E, do të çohesh në koma që më pikë sa bau. Sepse nisa BC mëngjesit prandaj. Po, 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 po. Duhet të themi ne. Romi, duhet të shkretë që nga garën për pjesë emision në gjesë. Pse, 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 unë ka marrë vetën të një, zjohëm që në 5. Ore, po të shohës se si ke qenë fillim fare. Po bra, në njerë i rikëthejmë në tyre programve të para, edhe më sojnë nga vetja. Edhe unë mësoj, sepse kuptoj si mund të realizosh një program e një somnabull. Ishte, dhe të shumë. Dhe folëm që në fillim programe për rritje në qmijit, energjisë mbetet një enigma, dhe rritet apo nuk do rritet, jemi në dorë qeveristë. Po, jo, po, jo. Në dorë të Zotit edhe të ati, dhe më thënë që ka zbrit në bitok. Pra, mardhenë kemi vertikale me qmijin e qeveristë. Unë kam përshtypjen që edhe mund të arrisim, edhe mund të arrisim. Por e këta se të duan, po. Por edhe mund të mos arrisim. Po se duket këta, dhe më thënë, ky nuk ka bërë marveshje dhe kontrat me atë që është pak më lartë. Po, pra, po. Sepse nuk ka një koherencë në planifikim, pra ndaj ndoshta nuk është vendosur edhe. E, po, nuk po bje shi, po bje shi. Nuk e di, u prish koha, do prishet? Jo, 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 as ka për të prish. Nga fundjapa, po pak vrejntuar, pareshje. E vrejntuar, pareshje të vogla, dhe me e në i gjithë. Pak kam i pyetje, ne jemi vetë mi shtetë që bazojmë të kreshjet e shiut për të shmimin e energjisë? Jo vetëm në rreshtin e shiut, por edhe Zvicra është më keq se ne për këtë. Edhe Zvicra është keq shumë, Zvicra. Kush ta tha këtë punë? E qeveria. Ai qeveria. Qeveria. Sa ata i din këto punë të shtetit? Po ata i kalojnë me bërë. Ata janë dramë, por ata po vinë tek ne. Po, pra, ata janë dramë. Është. Pra nuk e dim, do rritet apo jo, domethënë. Po merret, domethënë, kam shumë shpresë që këtë punë ta ndaj Ermal Peçi me Jorgo Pulën. Nëse ata marrin vesh, domethënë. E ka gjyra apo pula, më? Ka një pjesë Ermali që kërcen vetëm me supe, më pëlqen, e zonë, është e pjesa, domethënë, është një... Po që e ndjekës besnik i Ermali ti. E ndjekës besnik i Ermali. Po nuk është fajim që ritransmetohet në ABC në orën 5 në gjesit ku qoha mund, që atë bëjtë. Unë nuk humë asë një episod. Dhe kemi përë. Dhe me jemi mirë shumë, do. Ndoshta ata e zgjidhin. Por e ne ritransmetohemi në jërë?
unë nuk e di nëse transmeton. Transmeton, ka një. Do të thotë vetëm një emision që nuk ka spot, nuk ka asgjë, do të thotë. Ama ja dil të shkëlqej. Okej, është një variant bazik, do të thotë si emision. Unë kam përshtypjen se ne kanë haruar që punojmë në ABC. Po. Ja, të bëjmë një kështu. Megjithëse kemi shpresë sepse gjërat do të ndryshojnë për mirë. Po, po. Aq më tepër po urrit çmimi energjisë. Po. Atëherë do ta rrojmë fare pastaj. Atëherë do të shohësh spotin. Po, pra, po, po. Unë jam dhe shqetësuar ka ditë që nuk ankohet qeveria për ne, domethënë. Dikur ankohet për ditë. Po tani? Tani edhe atyre po vjen si kështu ndoshta. Po vjen si mirë. Si mirë. Le të shohim një nga parashikuesit e fatit, një vajzë që është marrë gjithë jetën me letra taroki, me parashikimin e fatit, por në të njëjtën kohë edhe një mirë ezoterizmin, paganizmin e kështu me radhë, është futur thellë në kulturën e popullit shqiptar, shef Filxhan e kështu me radhë. Shi, po kush ka kjo super talenti? Jona Vrioni do të na parashikojë rritet apo jo çmimi e energjisë. Ngrejni, ngrejni çmimin e gazit edhe dritave, po ka i zot nalt. Me një nëntor ka bëllë 27 gradë. Ngrejni çmimin ti. Me dreq. Deri në fund javës edhe ka 27. Të paktën sndezin këto ngroje. Të punë e parë që bën Zoti këto ditë thuhet që tallet me këta të keshit. E ka për sport. Nëse pas pak do të kemi titull kryesor të gazetave, më tej pastaj një edicion të shkurtër lajmesh nga Romina. Si ma themi? Romina. Romina ta tha, Romina. Pse po të gjoj zëra unë sot? Nuk është Halloween, jemi dy ditë. Jo, ka i moment që drejtues shumë të suksesshëm, televizion shkojnë edhe te psikologu, unë të që do dhe... Nuk përballohet dot gjithë presi. Se dëgjojnë zëra, thot qa zëra është dëgjojnë termal peshi, përshmo në shkohet dhe psikologu, do është e thjeshtë kjo gjithë. Në terapi e dhe Ermaljet. Jo, Ermali e ka... Jo, nëse është ai zërja, po jo. E ka desi terapi, dhe më është ndryshe. Nëse është ai zërja, kisha fjallin, apo jo. Ka i këtësi me supe, që është i pa imitushum. Okay, nuk e bëjmë dot. Nuk e bëjmë asun, po e shoh që është shumë i suksesshëm në llojin e kërcimit. Madje këta e donin këta te Dancing with the Stars. Për një ça ça ça. Por më duket se oferta e teatrit operës dhe baletit është më joshtë. Me jetë aty, domethënë nuk merremi ne me këtë punë. Pastaj nga Austria do të kemi një lidhje. Po, me Ardit Kurtaj. Në fakt është Shkodrani, oni i cili është apasionuar pas sporteve ekstreme dhe më konkretisht pas motorëve dhe garave motor. Para disa ditësh është mbajtur një garë në Tiranë me makina dhe motor që praktikojnë sportet ekstreme. 24 orë ka qenë e gjithë gara në qytete të ndryshme të Shqipërisë. Është nisur nga Tirana dhe përfundimi ka qenë po në Tiranë dhe në fakt Arditi ka fituar çmimin e parë dhe si dhe do të jetë përfaqësuesi në garën më të madhe në botë me motorra. Me veshka të mirë. Mirë më duk dje se më dëgjonte në rregull me zotullin. 24 orë, po nga vesha nuk dëgjon. 24 orë, një eksperiencë vërtet shumë për të shfaqur edhe adrenalina që ai ka pasur gjatë kësaj gare. Gjithashtu ai tregoi sot rreth jetesës në Austri, largimin nga Shqipëria, rikthimit sërish dhe pjesëmarrjes në këto gara. Mirë shumë. Pastaj do t'rregojmë një histori të çuditshme, ha. Po, një histori e rrallë që ndodhë shumë rrallë, nuk është aq e zakon për ta dëgjuar. Bëhet fjalë për një ndeshje të pazakon futbolin në Zvicër, ku prifter hoxhallarët shqiptar kanë luajtur një ndeshje misore me prifterin të protestantë zvicëran. Nuk e prifterin janë barin, këta të më është ndryshe, pastor që vënë. Pastor. Dhe do të na tregoj, do të kemi në lidhje nga Zvicra, Bekim Alimin, i cili është imam, dhe Beat Uresh, Bit Uresh, nuk e di si t'ja themi. Bit Uresh, do është. Bit Uresh, po, është prif protestant, do të kemi të pastor. Pastor, pashtu ma ka thënë. Ti thua është prif protestant, është si ti thush infermier doktor, do më është dy ndryshime shumë e madhe. Pastor, kështu quhet. Ma ka thënë imami, se unë me këto termat mund gaboj. Po mirë, neve na e ka thënë pastor Paulini, domethënë tani. Dakor, në rregull. Do të flasim për ndeshjen e miqësore të futbollit, për mesazhet e forta që ata kanë dashur të përcjellin me anë të kësaj ndeshje.
Edhe do të tregojnë edhe idenë organizimit, kush ka qenë organizatori i parë dhe gjitha këto. Puna është që kam pi mas neshjes. Kafe dhe çaj. Okej, ndërë, u qetësua. Pastaj do të kemi një bukuroshe të jashtëzakonshme. Një bukuroshe shqiptare, një bukurisë shqiptare. Me shumë dëshirë do kishim ta kishim në studio, por duke qenë se nuk ka shumë ditë që ajo ka marrë kurorën e më të bukur si Miss World Albania 2022, besiar për Elona Andrejcan, kjo vajza bukuroshe e cila është lindur në Tiranë por jeton në Prishtinë, ajo ka fituar dhe ka rëmbyer këtë kupë në audicionet të fsheta që janë mbajtur, se çfarë ka pasur pjesa e konkurimit, e kualifikimit, jeta e saj, pasionet dhe përse është bërë pjesë e pasarelave photoshooting. Sot Elona do të tregojë më tepër sekrete dhe më tepër detaje, edhe të përfaqësimit të saj dhe në emrin e Shqipërisë në Miss World në të gjithë botën që do të mbahet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është thënë që do të mbahet të vit, por se çfarë ka ndodhur me kompeticionin do të na i thotë vet Elona. Pastaj Ervisi. Pastaj do të tregohen sekrete nga seriali turk Osmani, që është bërë më shqiptarizuar më shumë se kur, sepse ai shumë ndjekës ka në Shqipëri. Besoj se gjithë e keni parë Osmanin. E pa mbrëm. Po. Duhet ta shohim gjithë e kemi. Edhe unë kam parë pjesë, nuk është se nuk është. Ka që ta shohësh. Domethënë është në përmasa të Ertugrulit. Ertugrul, po ashtu thuhet më parë. Nuk e kemi turqisht folse. Edhe Osmani është në përmasat e Ertugrulit. Dhe Ervisi është ka fituar një rol pranë këtij serialit, po. Se për çfarë roli bëhet fjalë, se si ka arritur ai të depërtojë në kineman turke, do t'na tregojë të gjitha këto, po do t'na tregojë disa sekrete nga xhirimet e Osmanit. Ta pyesim pak më për Osmanin. Për shembull, një nga sekretet, jo se do i tregoj ai, po them që në momentin që Burak Ozçivit, aktori që luan Osmanin, mori vesh që Ervisi ishte nga Shqipëria, i ka ndonë shumë për kraje, sepse aty ka një numër shumë të madh aktorësh shqiptarë që luajnë, edhe në role kryesore. Osmani, më thënë, dikur pushtonin perandorin turke, sot pushtojnë telenovela turke. Pra, është paka shumë e njëta gjë. Pas taj kemi horoskopin, ma në formë, Fabi. Të kemi, si. Mirëse erë. Mirëse ju gjeta. Sot horoskopi për rishit dhe shiot. Mirë, kaloj, mirë. Faj zotit, shenja nuk ndikoj fare të kaj. Se është pra e banin tonë, shenja. Jo. Ju doni të dini sot, po, pra. Bani vesh. Atëherë, britjapët, britjapët, sot e kanë ditën e tyre më me fatë, dhe këshilla e ditës është që duhet të shohin vetëm për para. Ajde, ka ma shëndenti britjapë. Britjapë që kalo rrugën dhe të kokën mbrapa. Mund të flasin, mund të flasin, mund të tonë së duan, por jo. Vetëm para. Vetëm para. Nëse ke mami, nëse babi mbrapa që të thret gjithë kosë. Martina, valora. Vetëm para. Këta britjapët kur kanë lindur? A, këta kanë lindur më duket në djetor dhe një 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 ndrojë për horoskopi në fletë, o për djetor, në përja në ajnë për vigjërushe dhe vigjëreshe. O përja një, o përja një se, si që kam thënë shumë herë, nuk e vendosu, në, e vendosu në një. I kam bajt koha, prandoj gjë. I që mëndje, po. Dhe peshit. A, thash. Pra peshit. Pra peshit. Ngel, shiko. Janë yjet. Janë yjet. Peshit sot do marrë një ofertë pune. Oh. Ai durime, uri. Që do ta pranojnë me të parën, mos të mendojnë dy herë. Ore, bëj një telefon direkt, pranoj. Ta fati. Fati është zakonshëm. Sikur të isha dhe unë peshk sot. Po ne që kemi lidhje drejt për drejta me peshqit. Do përfitosh. A, do përfitosh. Po në qofë se oferta e punës më vjen mua. A, ka që i kam. Jo, ndikon peshku. Ndikon peshku. Që ti të... Që e konsideron punën time si punë e vetë. E, kupto. E një të gjësh. E një, jo krejt. Në të drejt. Në mëgjes që e mund. Jo peshku. Si që edhe e vërret. Po peshqit sot, po i erdi oferta punës. Duhet ta pranojnë. Mos të hezitojnë fare, pëse e gjanëm, në të mirë të tyre është. Me ca zhvillime që më ndodhin. Kam përshtypjen se ABC-ja është shenja peshkut. Tua? Po. Kam përshtypjen. Ndërsa, pastaj kemi ngjarjet e dy nëndorit, që do të jenë ngjarje historike shumë të rëndësishme. Dhe sot kujtojmë ditë lindjen e artistes së popullit, Tefta Tashko Koqo. Okej.
kjo është një gjarë më e rëndësishme. Ka të të tjera, por për më te, por do ndjekim rubrika. Qa ke qenë tefta tash kokoqa? Ka qenë këngëtare. Këngëtare si Elvana Gjalla. Jo, e muzikës lirike popullore. Bravo, nuk e kapëm dot. Normale, normale. Normal që se kap. Tani, para se të shohim se çfarë do gatuojmë sot, dje si shkoi parashikimi ynë? Masakër, ha? Por di them që speca dorën të shishëm. Pa tjetë, se i bëri Florenca. Ishte pak që qërë më shumë se sa duhe. Po karamelizua o bë baklava, por ishte shumë e shishme. Po kështu e bukur doli? Po, po, doli shumë e bukur. Kjo ka rëndësi. Se janë speca të karamelizuar nuk ka rëndësi. Jo, pa janë, si baklava. Dhe speca të ishin gogozhare, dhe kombinuashin mjaftë mirë ajo e tharta me të ëmbël. Po, pra. Dhe prandaj do të ketë hedhur sheqer. Kur jemi bërë në kuzhinë kështu. Hajde, hajde. Po marrim si kuzhinë aziatike, po pak nga pak. Kën gra të pulën e ëmbël që bëjnë këta. Pulën e ëmbël? Ekziston? Po, po. Me mjaltë. Kemi pulë këta. Kemi Florencës. Jo. Sot kemi. Kemi tav orizi me mish dhe qiqra. Bëra partia një tav orizi me pulë. Ajo që të proju përdorë për suvatim, ishte doli shumë mirë. Tavë orizi me mish dhe qiqra, po? Kishte kajtë shumë përbërë, sa, kur i pash për herë të parë, u bëra konfuzë se si do t'i bëj. Si do t'i bashkan gjithë të përbërës për dalë kjo pjatë. Ja të ndimojmë ne, na i listot që... Atëre, pjata do përmbaj sot mish të grirë. Mish të grirë, po. Do përmbaj qep, domate, gjalp, lëngë mishi, orizin, pa tjetër. Dhe Florenca ka zedur qiqrat. Qiqrat. Ka zedur dhe disa erza. Në herë dhe qiqrat, apo? Jo, janë të zjera. Ka përdur dhe disa erza, si kanel. Kanel. Po. Feti, feti asiatike. Oh. Piper të zi. Piper të zi. Dhe shafran. Edhe shafran. Edhe kanel dhe shafran. Po, do më dhe nështë si pjatë meksikane, qiqrat veç, orizi veç, apo gjitha bashkë? Betet për të parë. Betet për të parë, betet për të parë. Po, pse quhet tavë orizi me mish dhe qiqra? Po, se kam emërtuar unë, për fatë e keqë. Po, se kam mish të grirë, pra, ka edhe qiqrat. Kush do jetë me mish, do jetë orizi apo qiqrat? Qiqrat. Po t'i nga e ditin. E pash foto. Ja, të pash se sigur. Mi e po sigur që të jetë orizi veçmas dhe... Orizi dhe jetë me shafranin. Me shafranin. Veçmas. Dhe qiqra do jetë... Qiqra do jetë me domatet dhe kanë të salcë. Me shafranin, orizi dhe jetë njyre verdë. Ne nuk e kemi bërë recetën dhe kemi nxjerë foto. Pra, është e para zjedhur për të kryuar ide. Për të foto në kemi marë, për të nga bërë lëmë, për të kryuar internetin. Pastaj do bëjmë një budingë me karamel. Si bëjmë, ja, thjesht. Jo, është thjesht farë. E majmë budingën e gaqën? Jo, do bëjmë me qumësht dhe vezë. Me vezë, po. Do bashkohen bashkë. Bashkohen bashkë. Qumësht, bashkohen dhe vezë. Do më do rrien vezët, do të shtohen qumështi, do të shtohen një seshte. Dhe unë, për shumë, bu këtë pjatë, preferoj të pjek në furë. E pjek në furë. Florenca mund të bëj dhe të gatuar në pjek. Dhe pastaj, si përsia e kremi? Kremi karameli shtrohet poshtë. A, shtrohet poshtë? Shtrohet poshtë, po, një këtë para. Këtë e foto e ka sipër. Po, është këtë e përmbys. A, këtë e përmbys, këtë e përmbys. Mrekulli. Fabi mirë. Po si shtrohet karameli poshtë? Do përgatitet sheqeri me pak ujë, pak limon. Do shtohet. Po, po! Ashtu është, mire ta. Do shtrohet para dhe më pas i hidet masa. Pa ujë. A, më tani dojmë dalë. Jo, jo. Më tani dojmë qumësht, dhe më tani... Pjesa si për asë njëherë nuk bëhet me qumësht. Ashtu, e? Jo, bëhet vetë me... Me sheqer dhe ujë. Po, kjo lëritete dhe shtrohet e para, pas taj hidet gjithë pjesa e brumit. Futën në banjo mari, në furë, dhe kur këthehet pas taj, del pjesa si për më... Sot nuk që ka dita jo në Romina, nuk po e qëllon një... E kam njës që në mëgjes nuk morin dhe baluk jam mirë. Dhe pas i një të problem, zot. Cila baluk e nuk të mirë, këshu që hoqa fare. Atërë, pastaj... Në studio, do kemi... O, është pjesë me letë, ka. Po, pra, sigur... Sigur baron provimin në orën e parë, duke dhe. Sigur, qojmë në seminar. Po, pra, po, pra, po. Do kemi në studio Dona dhe Rohen Manuka, ata janë nën e birë, që duke se janë të pandashëm. Djali ka qënë prezente dhe në dasmën e prindëve të tyre, por edhe në diplomimin e nënës. O, përse s'ta ka fëtuat atë tarët nërë? E, po nuk e një pasur fatin e birit të vogën. E, në diplomimin e nërës, mirë quni. Okej.
Dhe pastaj? Pastaj do kemi këshilla lulesh. Dhe nuk e di pse, po këto rominat, sikur janë do të dikuar. Romina Gjokmeli, është Romina Gjokmeli, ekspertë. Sot po, do na jap këshilla Romina Gjokmeli, do na tregoj disa ushqyes natyral për lule që mund t'i përgatisim fare mirë në kushte shtëpie. Është e sigurt që do e kemi apo e kemi optional? Është e sigurt, është programuar për çan. Në rregull atëre. I tham të tëra, nuk na mbetet gjë tjetër, vetëm se të kalojmë tek titullit kryesor të gazetave.